Bizneset shqiptare duhet të jenë më të pranishme në Kosovë dhe anasjellas bizneset e Kosovës të jenë më të pranishme në Shqipëri. Ishin këto deklaratat e dy ministrave të financave atit të Shqipërisë Shkëlqim Cani dhe ministrit të financave në Kosovë Besim Beqaj. Cani tha se vetmja rrugë për rritjen ekonomike është bashkëpunimi mes vendeve për t'i hapur rrugë biznesit. Ne presim që edhe biznesi shqiptar të jetë shumë fish më i pranishëm në Kosovë, po kështu dhe biznesi kosovar tjetë shumë fish më i pranishëm në Shqipëri në të gjitha drejtimet, jo vetëm në tregti, por edhe në investime, investime dhe të përbashkëta e tjerë, t'i hapim sa më shumë rrugë bizneseve të dy vëndeve për të parë mundësin që tregu tjetë sa tjetë e mundur sa më i përbashkët. Nga najti, Ministri i Financave të Kosovës tha se në takimu diskutua edhe sa i përket marveshjes për heqen e TVSH-s për librin dhe shtypin. Diskutua edhe për detajet e marveshjes reciproke për heqen e takimin dhe librin dhe shtua për librin dhe për shtypin, gjithë si bën qëllia Shqipisi ka bërë me herë, dërsa ne konform një marveshje reciprocitetit me Republikën e Shqipisi të avem shumë shpejt, dhe njëkohësisht biseduam edhe për renegocimin dhe përditësimin, nëse mund ta quaj, të marrëveshjes për heqjen e tatimit të gjithështa. Gjatë vizitës së tij në Kosovë, ministri i Financave Shkëlqim Cani ka zhvilluar takime dhe me përfaqësuesit e bizneseve, teksa ka mbajtur edhe një fjalim për studentët mbi bashkëpunimin dypalësh.